Kolegji zgjedhor ka vendosur inumërimin e 18 kutive në bashkinë e Kuçovës pas pretendimeve për manipulim të procesit nga kandidati i koalicionit Bashfitojmë Lefter Maliqi. Rinumërimi i kutive do të bëhet të premten e 30 qershorit në orën 9. Kutit e vota me presidentin e kryetarit të bashkisë Kuçovë, për qendrat e votimit 35-24 dhe 35-31-2, Nga ana tjetër, Lefter Maliqi shpreu bindjen se me këtë rinumurim rezultati do të ndryshoj, por ai së bashku me avokatin që e përfaqëson theksuan se zgjedhjet duhet të shpalleshin të pavlefshme dhe të ribëheshin. Ne kemi kërkuar dhe vazhdojmë kërkojmë pavlefshmërin e ti krimit të rëndë shtetëror dhe elektoral, jo më konë nëzorëm edhe faktet në përqendrat e votimit. Problemi qëndronë që çdo fakt u bë publik, krimi shtetëror dhe elektoral në Kuçovë tashëm është i bërë publik. Shkeljet kanë ndodhur vetëm gjatë fazës së votimit, por shkeljet kanë vijuar edhe në KQZ, këtë e them me forcë, që KQZ-ja ka manipuluar komplet procesin, dhe KQZ-ja nuk është gjë tjetër veç se një institucion krimi. Gjatë javëve të fundit, Maliqi ka denoncuar sistematikisht paregullsitë që sipas tij janë bërë në zgjedhje për kryetar të bashkisë së Kuçovës.